Zotërimi e aftësive digitale të hap një port drejt mësimit të shumë gjërave të reja. Ato mund të ndikojnë pozitivisht në vetë besimin tënë për të përdohër teknologjin në punë, për mësim apo në jetën e përdiqme. Të gjitha shërbimet ofrohen online, aplikimet edhe për shkollë bëhen online, aplikimin për të bërë pasaportën apo kartën e identitetit bëhet online, për më tepër, hynë në shkollë e të kërkohen Kërkime e punime që krejtë mirë mund të bëhe në përmjet teknologjisë dhe në punë dhe të kërkojnë prap të punosh në kompjuter, të komunikosh në përmjet teknologjisë e tjerë. Teknologjin kemi me vete, përgjithsisht të gjithë kemi nga një telefon me internet të cilin e kemi në dorë, komunikojmë e mund të kërkojmë në të. Me gjithatë, kjo nuk do të thot që ke aftësi digitale të cilat të hynë vërtet në punë, për zhvillimin tënd personal e profesional. Aftësit digitale që mund të të ndihmojnë të zhvillosh personalisht e profesionalisht mund të përmbledhen në 5. Së pari kemi komunikimin. Ka bull mënyra për të përdorur teknologjinë në komunikim, shumë prej të cilave mund të përdoresh edhe pa e menduar fare të dërgosh një email mail pedagogut të ndë, të postosh një video të shkurtër në TikTok, të bësh një thirje me video me grup në, me kushrin të tuja shtetit, janë të gjitha komunikime digitale, por këtu përfshihen edhe aftësit për të përgatitur një dokument dhe për të shpërndar me të tjerët. Në shkollë mund të të duhet më shumë se kaqë. Në periullën e mësimit online, na u të gjithve të mësojmë të përdorur të përdorim aplikacionin e komunikimit online. Në fillim, unë përdora Google Classroom për komunikim e shpërndarje materialesh, Socrative për testime. Pas taj kaluam në Microsoft Teams dhe gjithë të gjë ishte brenda këti aplikacioni. Pas më shumë se një vit përdorimit të Teams, akoma kishte student që nuk dinin të hilnin detyrat online, të shpërndanin materialit të shokët, të përfshiheshin në chat e tjerë. Pra, pavarësisht mendimit se si të rinë sot lindin me telefon, se kanë teknologjin gjithë një në përduar, mbeten me shumë problematika në përdorimin e saj. Trajtimi, informacionit e materialeve të ndryshme. Këtu përfshihen fjalë, foto, video e materialet të tjera. Lidhur me këtë aftësi, është nevojshme që të dish se si të kërkosh materiale online e si të përdorish ato për qëllimin tënd. Mund të përdorish motorat të tillë kërkimi si Google për të gjetur informacion, për të ruajtur e organizuar dosjet apo falet në pajisjen tënde apo në cloud, si të aksesosh muzik, video e filmat nga burimet të liqme si Netflix apo Spotify. Në shkollë mund të të duhet të kërkosh informacion për një detyr kursi, të përgatisësh një dokument e të punosh bashkë me grupin e punës online, të sinkronizosh pajisjet e ndryshme në mënyrë që telefoni, a kompjuteri, a tableti të kenë të njëjtat gjëra. Realizimi i transaksioneve. Kjo aftësi lidhet kryesisht me paratë, blerje e shitje përdorimi i shërbimit të bankave online nga kompjuteri apo telefoni juaj. Të duhet të bësh pagesën për shkollën? Krejt mirë për të shmangur rallat, mund ta bësh online. Ke llogari në Raiffeisen? Përdor Raiffeisen On. E nëse nuk kupton diçka, mund të lidhesh me asistenten tënde virtuale, Ronën. Por po aplikon për shkollë? Sigurisht, duhet të plotësosh formularin online. Po aplikon për një mobilitet Erasmus? prap të duhet të ngarkosh si vin dhe dokumentat të tjerë online. Ka shumë mënyra se si mjetet digitale mund të ndanë në andimojnë në zgjithin e problemeve. Unë shpesh ju them studentve, nëse nuk kupton t'i qka, atëherë, Google O. Personalisht e përdorë shpesh kanalin YouTube, kur nuk di të bëjt i qka nëse nuk di të sillem në një situatë të caktuar, nëse nuk di çfarë të gatuaj për një dark meç, nëse dua të bëj sa llogari, më një herë hap Excel dhe i bëj direkt aty veprimet. Prandaj herën tjetër që ke ngjitur në një problem, kujtohu, googlo, kërko materiale me fjalë kyçe, kërko këshilla në forume të ndryshme online, hyr në sistemin e shërbimit me klientin në chat etj ka ligje që nga të regojnë qëfar mundemi e qëfar nuk mundemi të bëjnë online. Kjo më banë të sigur njërzi, jetën e të dhënat e tyre. Të postosh diçka online, do të thot të kryosh një registrim të përhershëm që mund të shqiet nga të tjerët tani, apo me vonë. Online, nuk duhet përdorur as njëherë gjuh u rejtja apo fyese. Ta mbash vetën të sigur të online, do të thot të shkarkosh një antivirusë, i cili duhet të përditësohet në kohë, të përdorësh password e jo të thjeshta, të mos i shkëmbesh këto me të tjerët, dhe të dish se si të identifikosh për mbajtje dë dyshimt. Një regull i mirë është, nëse nuk e nje apo nuk e besim të dërguesi, mos e hap dokumentin. Të qëndrosh në mënyrë të liqme online, do të thot të kesh parasysh e të respektosh të drejtën e autorit. Ka materialet të cilat nuk mund të i përdorë është pa marë lejen. Ka të tjerë që i përdorë, për mjafton jafton të tregosh të autorsin. është të rëndësishme që gjithë një të ledzosh me kujdes bi mënur në përdorimit të materialeve. Gjithashtu, janë disa punë në të cilat kërkohet të ruash konfidencialitetin. Po themë, të dhëna që mund të disponohen për klientët e një banke, e një spitali, a një biznesi janë konfidenciale. Prandaj, nëse punon në një të tila e ke suks akses në këto të dhëna, ke përgjithsi të ruash konfidencialitetin. Zakonisht të kërkohet të firmojnë së shtidhër me këtë, ose mund të jenë elemente që janë të shkruar të kontrata jote e punës. Por, si të mësosh aftësit digitale? Ashtu si shumë aftësitë të tjera, aftësitë digitale mjaft mirë mund të mësohen. është rëndësishme të kuptosh që në mënyrë që të jesh konkurues në ambientin të por edhe thjesht të letësosh jetën tënde, është rëndësishme që të kesh disa nga aftësitë digitale. Si që nisa në fjëdhim, të gjithë ne kemi një mjetë digital me vete, telefon, tableta, kompjuter, Po të jemi kurios, mund të apërdorim edhe për diqka me tej, përse për të luaj të një loj me shokët, apo për të forën në telefon, a shkëmbyrë mesaje me një mikë. Zakonisht, merët informacion, online, aplikacionit e ndryshme kanë seksionit FACH, Frequently Asked Questions, apo forumet e ndryshme online, ofrojnë përgjigje për pyeti që hidhen online. Njerëzit në këtë mënyrë, ndihmojnë njëri tjetrin, shpejt, thjesht dhe falas. Për një eksperiencë më të strukturuar, mund të dëshirosh të eksplorosh kurse falas online, në mënyrë që të marrësh një hurime të specializuara i të sistemuara, si pas kohës tënde. Mund të mos hysh shumë në detaje, por disa një huri bazë aftësi thelbësore digitale mund të fitosh në mënyrë të tjilë. Kështu për shemu, Një aplikacion që mund përdor për të fituar një hurit në përmjet kurseve online është Coursera, ku mund të gjithë sa të duash kurse falas. Një burim shumë i mirë për kurse falas mund të jenë dhe shoqatat rinore, të cilat ofrën shvidhim profesional e personal për të rind. Shpesh, kur hynë në Coursera, të specifikoj që nëse kërkon të marrë shertifikatën për kursin që po bënë, duhet të paguash, Në këtë rast, duhet të realizosh testimet për katë për një e fituara dhe pagesat varjojnë, por nga anë atje mund të kërkosh programet të certifikuara që ofrohen nga fakultetet e ndryshme në universitete, apo shoqata që ofrohen kurse specifike profesionale. Nevoja për aftësi digitale është një në rritje, pra është të rëndësishme të vlerësosh nivelin të në të një hurive, dhe të kërkosh të përmirësohesh. Aftësi digitale si edhe njësër përfitimesh individuale si dhe për tërë ekonomin. Ato përshin mundësime të mira për punësim, rritit të mundësive financiare, akses në shërbime të ndryshme e aftësi për të angazhuar nga ana sociale e në komunitet. Nëse nuk zotron aftësi digitale, mund të jesh një disavantasht, mund të, në disavantasht të konsiderushëm, mund të kesh më pak mundësi punësimi, më pak mundësi për rritje në karrierë apo mundësi të munguara për të kursyer para e menaxhuar me sukses financat e tua personale. Duke shpresuar që prezantimi të të ketë ngacmuar pak sa në çështjen në fjalë, të falenderoj për pëlqimin, shpërndarjen e videos dhe abonimin në kanal, nëse nuk je abonuar akoma. Mos harro të shtypësh zile në mënyrë që të marrësh një udhtim për video të reja. Gjithashtu, skano kodin dhe navigo direkt në kanal, pasi mund të gjesh mjaft video të tjera interesante. Faleminderit.